Kolonjarët në Tiranë kujtojnë të parët e tyre për të mos harruar prejardhjen dhe për të ruajtur traditat megjithse larg vendlindjes. Ky ishte një nga qëllimet e një ekspozite me foto shumë të ralla të fotografit Dimitër Vangjeli, të fillimit të viteve 900 të shekullit të kaluar. Foto tregojnë kryesisht luftëtarë të çetave gjatë luftës së parë botërore, që mbrojnë territoret nga Greqia, por edhe njerëz të thjeshtë në momente të ndryshme jetësore. Ajo që bie në sy në fotot e ekspozuara është një stil dhe parafërsi e ndjeshme me punën e Marubit në Shkodër, por në rastin e Dimitër Vangjelit janë të shumta edhe fotot jashtë studios. Organizatorët e ekspozitës kanë bërë edhe një krahasim duke ekspozuar jo vetëm fotografitë e Vangjelit, por edhe të Muzeut të Rilindjes Italiane, të shkrepura në të njëjtën periudhë për të treguar se mjeshtri shqiptar nuk ishte asgjë më pak se kolegët e tij italian të kohës. Nuk kanë munguar në ekspozitë edhe rinjohje apo rigjetje të gjurmëve të parëve, kur personazhe të njohur aktual kanë njohur në fotot e Vangjelit para arsit e tyre duke u vënë emra fotove të panjohura deri më sot. Kuratori i ekspozitës, fotografi i njohur Roland Tasho, vlerësoi punën e Dimitër Vangjelit dhe vendosi atë për nga teknika e fotografimit në një nivel me Marubin e Madh. Ekspozita u organizua nga Shoqata Kolonja dhe deputeti i zonës Alfred Dalipi.